Mirë, jemi rikthyer në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë këtu në Start. Ora shënon 7:51 minuta. Pas ka kaluar goxha kohë prej kur ja nisëm gati 1 orë. Dhe konstatimesh jemi... po mbën sot mëngjes Viola. Jo, nuk e di pse kjo e hëna ikun shumë shpejt. Ikun shumë shpejt e hëna. Kjo është fryma që duam, domethënë. Kjo është fryma që duam. Dhe në fakt jemi tashmë në hapësirën e të ftuarit të parë për mëngjesin e sotëm, sikurse edhe Rudi u tha pak më parë, do të flasim për një histori suksesi. Për gjithë ata që kalojnë kohë në media sociale dhe hedhin një sy gjithë çfarë ndodh gjatë ditës, mund ta kenë parë dhe mund kenë hasur në një emër që është pikërisht Hudi Sheu, supermarsi i ri, i cili jo vetëm që po bën sukses në Shqipëri, por e ka shtrirë supermarin e tij edhe në Londër në dijenin time, megjithatë për më shumë ne kemi në studio do ta pyesim gjëre gjatë. Hudi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Kënaqësi. Kënaqësi që të kemi këtu. Kënaqësi të ndaj të hënën që iku kaq shpejt në ju. Ja, do ikit më shpejt. E nis zakonisht ditën kaq herët apo është e pazakontshme? Po, zakonisht në këtë orar. Zakonisht e kemi asociuar që njerëzit cilët merren me informatikë dhe teknologji janë kështu njerëz të natës, po themi më shumë, ëh. Nuk kam kaluar më shumë te kjo pjesa e biznesit, kështu që më ruaj atë kam atë disiplinën time, rutinën, kështu që edhe një herë konfirmojmë që duhet disiplinë për të qenë sukses. Eksakt. Cila është pikërisht këtu para se të nisim diskutojmë gjithçka? Cila është disiplina që kërkon industria juaj, po themi. Po, disiplina është pjesa e korrektësisë, për mua korrektësia me klientët, korrektësia me punën ka qenë shumë e rëndësishme, sepse klientët kanë disa limite, kanë disa afate, duhet të jesh gjithkohës në i ajornuar me çdo gjë të fundit që ata kërkojnë, kështu që disiplina mund të them është pjesë e korrektësisë, është gjë që ti kesh çdo gjë të ndarë sipas programit tënd. Unë mundohem që çdo gjë ta specifikoj kohë më përpara, si për takimet, si për takime me klientët, me partnerët, pjesa e zhvillimeve me skuadrën. Kështu që kjo është, domethënë, pjesa e diçka që ne e shikojmë pothuajse në gjithë ekipin. Tani duhet më ta nisim pak të të njohim, të na tregosh pak më shumë për veten. Unë nga informacionet që kam, di që me supermarjen dhe këtë interesin tënd për si supermarjes e ke nisur goxha herët që në moshën 18 vjeçare. Si filloi gjithçka? Tani, interesi për supermarjen ka nisur në moshën 18 vjeçare, bashkë me familjen, që është, më thënë, mbështetja më e madhe, ne kemi formuar një brand familjar, që ka qenë në industrinë e veshjeve, është quajtur Gerit Clothing, produktet prodoheshin në Pakistan, arrita të kisha një partner në Pakistan që bënde prodhimin e veshjeve, fillimisht kanë qenë kostume sportive, më thënë, këshu e kam nisur gjithë idenë e biznesit, disa kostume sportive, bluza sportive dhe tregu kryesor ka qenë në Shqipëri, po për shkak të çmimeve që ndoshta në ishin pak të larta, pjesa e cilësisë. Pra, pak përballueshme për tregun okay. Këtu. Unë kam filluar rrugtimin në Londër, do të thënë disa kostume janë çuar në Londër dhe këtu ka qenë do të thënë piknisja me Londrën. Si nisi kjo? Kam pasur do të thënë disa familjar, disa familjar, është vështirë të arrish një marrëveshje. Është shumë e vështirë, po shtrihesh në tregun e Mbretërisë Bashkuar. Kanë qenë disa familjar që cilët më kanë ndihmuar që të gjej kontaktet të duhura në industri. Është nisur me disa influencer gjithashtu kryesisht. Dhe kështu kam marrë shtrirjen. Pastaj kam kontaktuar disa partner të ndryshëm, të cilët ishin persona që shisin në bazë të një komisioni të caktuar, dhe ata shisnin produkte në bazë komisionit dhe merrnin përfitimet e tyre. Nga këto kontakte jam shtrirë pastaj duke marrë më tepër kontakte në industrinë teknologjike, sepse ishte bërë një bashkim midis veshjeve dhe marketingut. Dhe këtu pastaj jam vendosur kontakte të reja, të cilat janë vënë në funksion më vonë me kompaninë e re. Pra ke aplikuar një sistem tipit Shopify, po themi, kjo që po ndodhë gjërësisht, dhe me gjenë një burim blerje online, kryon një mark, një website, dhe pastaj shtriesh nërmjet marketingut, online shtriesh dhe shet, base mund mos ishe kufizuar në Angli, mund të ishe në gjithë botën. Po, Anglia ishte të më thënë tregu që unë e shifja si potencial, më thënë edhe pjesa që më pëlqen dhe tregu anglez, ajo kulturë. Ke qenë para kohë, jo vetëm për Shqipërinë, që Shqipëria kam përshtypjen që një pjesë e mirë njerëzve ende nuk e njohin se çfarë do thotë si mekanizëm shitje, por ke qenë, po themi, ndër të parët që ka bërë edhe në përbot se koncepti i ri është relativisht. Koncepti i ri, patjetër që ka persona që kanë provuar absolutisht, por që unë mendoj se në pjesën, domethënë, në pjesën e shtrirjes në Britani, kjo ka qenë një pikë shumë e rëndësishme dhe fakti që kam qenë një person i ri më ka dhënë shumë mbështetje edhe nga personat që
kam krijuar si partner, sepse ishte pjesë e moshës, shiftin diçka që atë energjinë time që duat bëjnë diçka dhe kanë qenë mbështetës patjetër. Pra, e ke nis me robat dhe më tej e ke kanalizuar tek profesioni që po merr aktualisht, do të thënë me veshjet unë kam marrë mësimet e para të marketingut. Kam mësuar se si të shes, kam mësuar se si të marketoj, kam mësuar se si të menaxhoj situatat me partnerët, kam mësuar se si të jem me tipologji klientësh të ndryshëm dhe duke njohur marketingun digital në industrinë e veshjeve, pas Covidit, sepse kështu ka nisur dhe ideja kompanisë. Po stier ka lindur domethënë në vitin 2021 si kompani e formuar, por në 2020, në vitin pas Covidit, shumë kompani dhe shumë biznese të vogla po kërkonin mundësi të reja, çdo gjë po kalojnë në formë digjitale dhe thash, në momentin që un kam këto aftësi, kam këto kontakte, ditë bëj këtë gjë, ditë ofroj këtë gjë dhe ka nisur fillimisht si thjesht një kompani që bënde website, asgjë më shumë. Domethënë ishte një shërbim vetëm që ofroi për disa klientë, duke u ritur klientët u rritën kërkesat nga ta për shërbimet të tjera dhe ne filluam domethënë të mblidhim pikat kyçe njerëz të ndryshëm në skuadër për t'u ofruar klientëve shërbimet që disa ne kemi dhe mosha që mbase se njohin website faqe interneti. Faqe interneti. Pra e ke nisur duke ofruar faqe interneti. Faqe interneti. Në kompani, në biznese të vogla. Biznese të vogla në Britaninë e Madhe apo në Angli? Në Britaninë e Madhe, po. Ishin dy biznese të vogla kryesisht. Një ka qenë bar kafe. Okay. Dhe një tjetër ka qenë tip, mund të them, kompani ndërtimi, po merr vetëm me bojra, me, më thënë, ishin kompani shumë të vogla, mund të them persona individuale. Pra nisi me këto të dyja, po, për të rritur më tej dhe për të zhvilluar. Kur e pasu kontaktet e para me teknologjinë, domethënë si zbulove këtë pasionin që ti ke për teknologjinë, e cila sot është e tashme edhe ardhmja padyshim? Kontaktet e para me teknologjinë i kam pas më shumë të hershme, ka qenë moshën 6 vjeçare. Kam qenë shumë i apasionuar pas teknologjisë, pas pajisjeve elektronike. Kjo ka ndodhur për shkak sepse ka ardhur nga familja, pjesa babai ka pas një radio më përpara se unë të lindja, kam gjetur disa pajisje gati, u futa në botën teknologjike, kompjuterat, telefonit celular, gjitha këto. Dhe pastaj normalisht ka ndryshuar. Unë kam pasur edhe një portal mediatik në vitin 2015, kam bërë atë eksperimentin tim të parë, kam kryer një faqe interneti për qytetin nga unë vi. Me malia.com ka qenë website, aty shkruajshin artikuj të ndryshëm dhe aty kam mësuar atë pjesën e teknologjisë se si funksiononin faqet e internetit. 2015-ën ke qenë 14 vjeç. 14 vjeç. E kur e ka individi e ka. Si mendon ti, Rudi, domethënë nisur nga eksperjenca, si përmarrës lind apo bësh, pra me këtë vizionin për të ecur përpara, për të shkuar deri në fund qëllimeve tua. Tani ti je modest, unë them që bëhesh. Ti jetë modest sepse do shumë punë. Më kupton, është shumë punë sepse duhet gjatë gjithkohës marrësh aftësitë e reja, gjatë gjithkohës je në ndryshime shumë të mëdha të ekosistemit. Nuk je gjatë gjithkohës domethënë konstant në një diçka, ti ndryshon tregu, ndryshon çdo gjë, kështu që. Jo, qartë, po kjo është më shumë tek evoluimi dhe përmirësimi si sipërmarrës. Po kam përshtypjen personalisht Viola që dëshirën për të qenë sipërmarrës duhet ta kesh lindur, nuk patjetër. Nuk besoj se një individ ka karakterin e sipërmarrës. Megjithatë, patjetër që unë e them shpesh herë që duhet 1% talent dhe 99% punë, po po se pa atë 1% që nuk besoj që bën dot 99% të tjera, kështu që mbas edhe orientimi për të qenë i prirur për të punuar 99% prapë për të lindur. Kush do t'i shkonte ndërmend 14 vjeç, mua personalisht jo për shembull, që të krijoj një portal dhe krijimi i portalit nuk është thjesht bësh një faqe interneti, krijimi i portalit që jep të news, po themi në tërsi, ka dhe përgjegjësinë për zgjedhjes, pra kërkon shumë gjëra. Mirë, nisi pra the me dy kompani, kompania e sotme, me dy kompani të vogla angleze, të cilat u krijove websajtin, tashmë në çfarë kushtesh jemi? Sot që flasim, e kemi mbyllur vitin 2023 me 30 klient. Këta 30 klient kanë marrë shërbime të ndryshme, digitale. Kompania ka ndryshuar në mënyrën e strukturimit. Ofrojmë shërbime në disa industri, duke filluar që nga dizajni, marketingu, dhe janë shumë shërbime që ne ju abim bizneseve më të letë proceset ditore, operacionale. Dhe gjithë janë gati 30 klient dhe 30 partner strategjik në vitin 2023. Koncepti është shumë i thjeshtë që ne të arrim të ofrojmë bizneseve të vogla dhe të mesme efikasitet në shërbimet e tyre, më fal, në shërbimet e tyre ditore. Nën ky është gjithë koncepti i kompanisë dhe emri ka lindur si pasojë që ne të jemi halka kryesore, që bizneset ofrojnë shërbimet e tyre te konsumatorët e vet nëpërmjet kompanisë tonë. Që do thotë, domethënë konkretisht unë s'e kuptoj. Kompania quhet Postier Group.
Fjala postier është një postier që bën dërgesën e një dërgese nga vendi që e merr nga magazina te konsumatori. Dhe postieri është një kurier digital i cili i ofron bizneseve shërbimet e tyre, që me anë të këtyre shërbimeve të kompanisë tonë, klientët tanë, bizneset, i ofrojnë shërbimet e tyre te konsumatori. Dhe ne jemi halka kryesore që ne bëjmë të mundur që ju të rrisni, domethënë klientët të rrisni dërmjetësi. Dërmjetësi digital. Kurier digital. Kurier digital. Dhe emri është menduar mjaft mirë. Po mua më ka bërë përshtypje Hudi që Hudi, nuk e di pse më vjen të thras Rudi në fakt sepse Hudi Gjenit është... Gjenit ka emra të ngjashëm. Ndan jetën mes Anglisë dhe Shqipërisë. Më thon pavarësisht që tashmë kompania ka marrë një shtrirje në Mbretërinë e Bashkuar, nuk e lën pas dore Shqipërinë. Cili është qëllimi yt? Pra, si e sheh të ardhmen e supermarketit tënd këtu në Shqipëri? Qëllimi im është që gjithmonë nuk kam dashur të shkputem nga Shqipëria dhe nuk besoj se do ndodhi. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Dua të kontriboj sa të mundem në pjesën në gjithnjohuritë dhe kapacitetet dhe ekspertizën që ne kemi krijuar në bizneset e vogla shqiptare. Sepse këtu tregu nuk mund të them që është i paedukuar, patjetër ka shumë kompani që kanë investuar, ka shumë kompani që e kanë marrë seriozisht atë punë e digitalizimit, por ka shumë kompani të tjera që nuk e kanë krijuar akoma si koncept. Dhe mendoj se gradualisht dita ditës Shqipëria po ndryshon, njerëzit po fillojnë të kuptojnë konceptin e digitalizimit, rëndësinë e saj, përse një biznesi duan këto shërbime, përse një biznesi duhet të jetë në fushën e transformimit digital. Kështu që kjo ka qenë arsyeja shumë e thjeshtë. Thjesht nuk du të shkputem nga vendi im, dua që të jem sa më në kontakt dhe pse jo të ofroj gjithë eksperiencën që ju operoni me bazë në Shqipëri apo operoni me bazë në Angli? Baza është në Angli. Klientët kryesisht kanë disa vende të Europës. Kemi klient në Gjermani, kemi klient në Austri, së fundmi kemi edhe klient në Kanada dhe në Amerikë, por ata janë shumë pak dhe këto kanë ardhur pas disa çmimeve që janë fituar në Mbretërinë e Bashkuar për pjesën e websajteve dhe dyqaneve online. Çmimet i referohen cilësisë së punëve tuaj, efektit që ka pasur në treg? Po. Thënë, cili është kriteri që merr një çmim në këtë rase? Çmimi është pjesa e kualitetit, patjetër, është shumë i rëndësishëm, është pjesa e autentikës, që të krijohet diçka autentike në bazë të kërkesave specifike të klientit, dhe gjëja tjetër është normalisht eksperjenca në treg, partnerët që ne kemi pasur që gjithashtu ofrojmë pjesën e ndihmës për bizneset e vogla në disa fusha ndryshme, si në marketing, si në teknologji. Dhe është dhe pjesa që kompania tashmë është renditur si një kompani që ka fituar disa çmime të para, domethënë në pjesën e Londër si fitues për pjesën e websajteve, për pjesën e dyqaneve online. Dhe kjo e ka bërë normalisht duke fituar eksperiencë, duke bërë projekte akoma më, si thon, dita ditës duke u rritur, duke bërë projekte më të bukura, ka rritur edhe pjesën e kriterit të çmimit. Ti e tregon me modesti tërsisht, po si të bën të ndihesh fakti që kompania ka arritur të marrë disa çmime aq më tepër në Angli, po themi? Më bën të ndihem mirë, patjetër, se është një përveç shmeje, është një sakrificë shumë e madhe, siç e citova edhe pjesë e familjes, personave që më kanë ndihmuar, normalisht është diçka shumë e bukur dhe mua më bën ndihem mirë, po gjithmonë jam munduar që ndrem me këmbë tok, gjithmonë kam thënë vetes që kjo nuk është asgjë nga ajo që ti do të arrish, kështu që do të shkojmë dhe tek çfarë kërkon të arrish deri tani. Udi duket si ëndra e çdo vjerë apo jo? Po po. Mrekulli. Baza, grupi me cilin punon, jeni më shumë shqiptar apo jeni mix? Mix, shumica e skuadrës janë, domethënë punojnë remote nga shtëpia, un kam ditë gjithmonë këtë lloj metodologjie. Në Londër janë kryesisht pjesë e marketingut, janë disa persona që punojnë vetëm me marketingun, ndërsa pjesa tjetër operacionale, pjesa e dërgimit projekteve, këto janë kryesisht, domethënë remote, do më thënë që ka dalë në mod tani që puna nga... Pra, gjithçka e lidhur me teknologjinë, po i përshtateni edhe ndryshimeve të fundit, gjithmonë më shumë edhe në Shqipëri po shohim në fakt persona që po e zgjedhin si nomad digital për të punuar remote, po do doja të ndalesha pak te vështirësit. Cilat janë disa prej problemeve të vogla ose pengesave të vogla që ke hasur që nga fillimi, krijimi i kompanisë deri më tani? Pengesat vogla mund të them ka qenë pjesa e dërgimit projekteve në fillim mirë, sepse klientët e huaj janë shumë strikt në pjesën e afateve, në pjesën e kriterëve. Normalisht në fillim ka qenë çika jo ideja ta shtytë pak një ditë, ajo pastaj bëj, ajo një ditë merrte një javë, klienti kishte ankesa, fillimisht kam pasur shumë probleme në këtë pjesë, sepse unë nuk e njihja si treg Mbretërinë e Bashkuar dhe nuk është se e dija në brendësinë e rënjë se çfarë ndodhte aty. Por duke punuar, duke mësuar, dhe kjo ka qenë një vështirësi që unë jam munduar ta përmirësoj në veten time edhe në personat që unë punoj. Momentalisht çdo projekt që merret caktojmë afatet paraprakisht dhe
mund të them me bindje që përfundojnë kryesisht 14 deri 20 ditë para afateve. Do të thënë mundohemi që të japim klientit zgjidhje sa më të shpejtë dhe kjo ka qenë dhe pika kyçe që janë afruar më shumë klientë ne, sepse mbështetja e klientit në momente orare të ndryshme ditës ka qenë një pikë shumë e rëndësishme e kompanisë. Çdo kompani e re në fillim kështu është, do të thënë problemi është që ta ruash këtë standardin se ku fillon puna dhe fluksi i madh, pastaj kthehet në problem. Po besoj ka disa arsye, ndërto është edhe korrektësia që çdo kush do ta zgjidhte. Mund dal hudi çfarë në një pikë që se fole për supermarketet shqiptare, për shtatja me teknologjinë, si shë në këtë drejtime, në çfarë hapash jemi? Po ecim drejt zhvillimeve teknologjike, apo jemi akoma shumë tradicionale dhe zorse i pranojmë gjitha këto të reja që na vinë nga teknologjia? Unë e them me plot bindje që po. Në perspektivën time personale, mendoj që po, janë krijuar shumë biznese të reja, shumë startupe teknologjike, inovative, që janë dashur tregut dhe shyqy që i kemi, si e thonë. Është diçka e mirë që po ndodhë, sepse inovacione teknologjike krijojnë dhe ndryshojnë dhe konceptin e konsumatorit, sepse në momentin që konsumatori nuk ka një zgjedhje, nuk ka një aplikacion se çfarë të zgjedhë, apo nuk ka një startup se çfarë të zgjedhë, apo nuk ka një website se çfarë të zgjedhë, normalisht nuk do edukohet kur. Kështu që kjo ndihmon dhe në pjesën e edukimit të klientëve, kështu që unë e shoh shumë pozitive. Shpresoj që të ketë sa më shumë ide inovatore në Shqipëri, sa më shumë koncepte të reja që të vendosin në jetë, domethënë. Duket pak e vështirë marr parasysh faktin që vetëm personalisht mund të njohë të paktën 4 ose 5 persona që janë munduar që të bëjnë një lloj korrieri ose një lloj websajti, një lloj aplikacioni i cili brenda ti përmban disa biznese dhe ti ke mundësinë e zgjedhjes, krahasimit dhe automatikisht dhe blerjes online. Pra nuk është e nevojshme që një klient futet dhe të kontrolloj të gjitha dyqanet, harxhoj.com, mjafton futet në aplikacion dhe shikon alternativat e ndryshme. Para, duket sikur ka i skepticizm të konsumatorit shqiptar në lidhje me këto produktet bleret online. E dyta, fakti që përdorim kartën e kreditit dhe kemi bezdi na e bën shumë të vështirë. Kur mendon se mund të filloj, si pas gjukimi tënë të aplikohet në Shqipëri kjo teknologi? Ne momentalisht jemi duke punuar me disa dyqane online. Kompania... Në Shqipëri? Po, në Shqipëri. Okay. Dhe problemi më i madh është, ajo që sa po the, është pjesa e kartave të debitit dhe të kreditit. Është një problem shumë i madh. Po kjo, unë e lidh me pjesën e konsumatorit, pjesë e besushmërisë. Dhe s'kam faj, se me çfarë dëgjohet në media. Por që mendoj se zgjedhja më e mirë dhe zgjidhja më e mirë për gjithë do ishte që personat që bëjnë blerje online të krijojnë akoma më tepër ide që thjesht të zgjidh punë dhe është efikasitet. Nuk ka të bëjë me asgjë tjetër. Domethënë, blerja online thjesht të jep kohë që mos të shkosh diku tjetër. Kështu që është pak problem, e them drejtën, unë kam parë shumë problem këtë pjesë, sepse shumë dyqane online që ne po punojmë është me gërma të mëdha kryesisht kapitale, jo karta krediti, jo pagesa online. Dhe kjo ta bën një çik punën vështirë, sepse nëse ti po bën një dyqan online, pse duhet ta bësh kur ti nuk ke pagesa online? Na doli një temë që në fakt ne e diskutojmë edhe shpesh, pikërisht kjo shitja përmes Instagramit, cila është me të vërtet ndoshta më e rrezikshme se sa do ishte po të aplikoje kartën dhe të përfundoje blerjen. Isa aty kanë çik më shumë besim se zakonisht paguajnë në dorëzim, ëh, domethënë vjen posta, pastaj paguan, po shpresojmë, por besoj se do jetë proces i gjatë, pra ky nuk varet më nga avancimi teknologjik, varet komplet nga aspekti kulturor i këtij vendi, domethënë çfarë do zgjidhë të bëj. Dhe s'kan faj nga ana tjetër edhe klientët, konsumatori, sepse nuk janë të pak të raset abuzimeve nga shqicit. Me gjitha të, frymëzuese për mua si qytetar i këtij vendi, me qenë se kam zgjedhur që ta jetoj jetën time këtu, është fakti që shikoj një të ri, 23 vjeç, apo jo, që të fitoj çmime në Mbretërinë e Bashkuar, në Angli, si njeri që është shkolluar këtu, si njeri që është produkt i një biles as i Tiranës, për një qyteti më të vogël si me Maljej, për faktin që vion të jetosh jetën të ndë këtu, edhe pse ka arritur që të gjesh një mënyrë shumë kreative që të punosh remote, dhe të bashkëpunosh me njerëz që punojnë remote, dhe normalisht është frymëzuese që të rinjtë të tjerë do mund të zgjedhin dhe të ndjekin rrugën të ndë për të vjuar dhe për të kontribuar në Shqipëri. A ke menduar për shumë personalisht që të përfshish njerëz të komunitetit ku je rrit? Sa mendon se mund të frymëzoj kjo historia jote që të ketë njerëz që të ndjekin rrugën tënde? Sepse pjesa më e vështirë e njerëzve mendoj është që të arrin tek pika që kuptojnë që mund të bëhet. Në momentin që arrin të kuptosh që kjo gjë u bëka,
Atëherë hapet një rrugë. I pari e kam të duhet një shembull, mendoj unë, që të kesh munduar, jam munduar në pjesën e komunitetit, patjetër edhe në pjesën e Shqipërisë, por ka një problem shumë të madh që fillon që nga mosha e vogël që ata nuk kanë marrë edukimin e duhur për teknologjinë dhe të gjithë e kanë pasion pajisjet elektronike, por i kanë pasion për të parë TikTok. I përdorim për gjërat të tjera. Është pak problem, unë jam munduar dhe po mundohem. Normalisht unë do kisha shumë dëshirë kontribuoja, siç e thash, por është pak punë e vështirë, sepse është pjesa që duhet ta kesh pasion teknologjinë dhe biznesin, ashtu si e thatë, që është pjesa e talentit dhe është dhe pjesa e punës. Nëse nuk i ke pasion, nuk mund t'i realizosh dot, sado që unë të mundohem apo dikush tjetër. Jo, sigurisht, ti je një startup i ri, kështu që ti nuk mund të shkosh që të ndihmosh komunitetin drejt për drejt. Jo, patjetër, patjetër. Vetëm shembulli jot është ndihmë e madhe, vetvete. Besoj se po. Cili është plani tani se? Po. Po tani që këtë tutje çfarë plani është? Sa jep detajuar se njerëz shohin edhe në Shqipëri manki si manki du, është... Nuk ka problem, nuk ka problem. Nuk ka problem, dakord. Plani momental është që ne jemi duke ushtrirë në tregje të reja. Po shikojmë për një vendosje më fizike në Shqipëri, duke pasur një zyrë fizike për ta bërë më të thjeshtë aksesin me konsumatorët shqiptar. Gjithashtu plani është ne jemi duke krijuar disa platforma që janë tonat në fushën e restoranteve, që do të implementohet kryesisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe një aplikacion që do të vi me disa partnerë në Shqipëri në industrinë e turizmit. Këto janë dy planet momentale që janë më afat shkurtra, që pritet të dalin nga momenti në moment. Pastaj pjesë e kompanisë vizionin shumë i qartë të ketë shtrirje më të madhe në tregun amerikan, tregun kanadez dhe të zotëroj një pjesë dominuese të tregut në Mbretërinë e Bashkuar. Pra ky është synimi juaj i afërt, se me sa the jeni duke punuar momentalisht për dy projekte dhe padyshim besoj doni të arrini shpejt edhe shtrirjen në treg më të gjerë. Të ndalemi pak tek një pyetje që e trajtuam deri diku, që kishte të bënte pikërisht me të rinj që mbase nuk kanë njohuritë të duhura për teknologjinë, mbase nuk kanë marrë informacionin, s'kan marrë edukimin e nevojshëm që në vogëli, po megjithatë, çfarë mendon se është ajo që i pengon më së shumti të rinjt që të shkojnë drejt vizioneve të tyre, pra drejt qëllimit të tyre për të hapur një supermarje, jo detyrimisht në teknologji, por edhe në një fushë tjetër, në një sektor tjetër. A kanë sa duhet mbështetje në gjykimin tënd? E para mund të them nis edhe nga pjesa që të fillosh një akses teknologji duhet të kesh një pajisje më minimale, pjesën e laptop, kompjuter, nëse ti nuk ke mundësitë për t'i pasur këto, nuk ke akses. Kështu që këtu fillon çdo gjë. Pastaj pjesa tjetër është dhe pjesa e shoqërisë. Këtu shoqëria me sa kam parë nuk është shumë suportuese, nuk të mbështet sa duhet. E shohin teknologjinë si diçka në ajër. Ti ke pasur probleme të tilla, e ke hasur? Shumë pak, unë shoqërinë kam pasur shumë pozitive, shumë pozitiv për atë gjë që isha duke krijuar, gjithashtu dhe pjesa e familjes dhe të afërmve, por një pjesë tjetër që ka qenë është pjesa e tregut në Shqipëri, kur ti flet me kompaninë huaja, më përpara ka qenë pak problem koncepti që kompania është në Shqipëri, biznesi është në Shqipëri, është ai pesimizmi, ka qenë flasën vitet 2018, ndërsa tani është shumë më ndryshe. Besoj se tani është më thjesht, Shqipëria është një vend shumë strategjik për të bërë biznes, është një vend shumë strategjik dhe është një qendër vëmendjes nga shumë media për turizmin apo për industri ndryshme, kështu që është momenti që është më thjesht për të bërë një biznes, për të bërë një biznes digital dhe ka pafund, nuk është e thënë thjesht një kompani që bën portale, bën website, bën platforma, por ka mënyra ndryshme, marketing digital, është pjesa e Shopify që përmendëm, dropshipping që ti mund ta bësh me produkte ndryshme, është krijosh brandin tënd, kështu që ka shumë forma se si mund të futesh në botën digjitale. Nuk është vetëm. Mos i shih gunën, shih punën, thot populli, dhe kështu duhet të jetë edhe në këtë rast. Yeah. Që mos na parajgjikoni se jemi shqiptarë. Po, se është një kompani shqiptare, mund të bëjë një punë ndoshta shumë herë më të mirë nga se do bënte një kompani e huaj. Dhe kjo. Besoj se rezultati i të paturit një botë teknologjike ka sjell pikërisht që kemi globalizim për sa i përket shërbimeve, nuk ka rëndësi nga vjen, rëndësi ka që ai mund të ofrojë një shërbim të caktuar qoftë nga Pakistani, Shqipëria, Nikaragua, pak rëndësi ka. Na thuaj pak, sepse kjo realisht më kuriozon. A mjafton sistemi arsimor shqiptar, pra shkollimi këtu në Shqipëri për të dhënë një kanalizim të qartë apo duhet ta kesh të brëndshme, të jesh vetë kërkues, të jesh vetë analitik, të jesh vetë i talentuar që të orientohesh? Arsimi arsimor mendoj se ja vlen. Politikisht korrekt ama hudi, ë? Nuk mund të limitohesh ose të jesh i vendosur atë bllokun vetëm arsimimit. Normalisht momentin që ti kërkon diçka më shumë,
duhet të bësh akoma më shumë, duhet të kërkosh më shumë nga vetja, duhet të ndjekësh kurse personale, profesionale, që ti të marrësh eksperienca ndryshme. Arsimi në Shqipëri është okay, është korrekt për mendimin tim, patjetër kudo ka vend për përmirësim, më shumë se normale, por ti aty merr atë brumin dhe ti jepet ai koncept i parë. Mënyra se si ti do marrësh dhe ta menaxhosh këtë lloj situate është në dorën tënde. Do qëndrosh në të njëjtin vend ku je, apo do punosh që të rritesh akoma më shumë? E them gjithmonë, sepse në fushën e teknologjisë janë degë të cilat ndryshe nga që mund tjetë që sigurisht të gjitha duan përditësim, por ndryshe nga arkitektura, po themi, apo nga degë të jetë matematik, fizik, cilat kanë ca koncepte bazë dhe nuk kanë një ritëm evoluimit shpejt, fusha e teknologjisë për shembull është e përditshme. Në qoftë se ti del jashtë tregut, diskutoja me shokun tim i cili është në këtë fushë, qoftë unë dal tha 6 muaj ose 1 vit jashtë tregut, unë kam dal nga tregu përfundimisht, domethënë i tillë është ritmi i avancimit, i tillë është dhe tregu dhe e kisha te kurrikula tek orientimi përgjithsisht i shkollës sa i ndihmon studentët për të kuptuar cilat janë dhe mundësitë e tyre, dropshipping, Shopify, Volume Nation, jo, nuk ka asgjë nga këto, nuk është se konsideron. Këto të mësojnë vetëm alfabetin, po themi, pastaj. Alfabet. Mësojnë, për mua janë gjërat më bazë, domethënë janë gjërat më normale që dikush duhet të mësojë. Domethënë është pjesa e shkollimit më normal dhe pastaj çdo gjë varet nga personi. Që të shkosh global, duhet të marrësh shumë risk, duhet të marrësh shumë përgjegjësi përsipër sepse ashtu si e përmendet, tregu ndryshon dita ditës, nuk është e thjeshtë që ti të mbash një ritëm. Për ditë, çdo muaj apo çdo vit me kompani të huaja, sepse ka shumë kompani teknologjike që formohen dita ditës, ka shumë platforma teknologjike që dalin konkurrent, gjithmonë tregu është duke ndryshuar dhe që dalësh global, duhet të kesh parasysh që je midis një zjarri dhe ka shumë të tjerë rreth rrotull që mund të bëjnë patjetër punë si ty, punë të ngjashme apo punë të tjera dhe je gjithmonë domethënë në qendër vëmendje sepse ka shumë ndryshime. Kështu që ti je domethënë duhet të jesh edhe më tepër të marrësh dhe çmim pastaj. Siç morët ju, kjo e bën akoma edhe më të jashtëzakonshme arritjen që keni. A do t'i sugjeroje gjithë atyre prindërve që na ndjekin që rruga më e mirë dhe më e sigurt mbase për të ardhmen e fëmijëve të tyre do të ishte teknologjia, nëse kanë një prirje sigurisht. Nëse kanë prirje, teknologjia është e ardhmja. Nëse fëmia ka prirje, patjetër duhet ndiqet ajo pjesa, duhet jenë prindrit duhet jenë shumë mbështetës, unë prindrit e mi kanë pas shumë mbështetës në pjesën teknologjike. Çfarë do lloj gjëje që më është nevojitur në pjesën teknologjike e kam pasur dhe kryesisht mendoj se gjëja më e rëndësishme është mbështetja dhe pozitiviteti që ata t'i japin për të vazhduar. Kështu që nëse kanë një prirje, padyshim që po është e ardhmja dhe çdo gjë tani me anë të inteligjencës artificiale, me anë shumë temave të tjera që sot janë botërore, teknologjia po bëhet një element shumë i rëndësishëm i jetesës. Ju e përdorni inteligjencën artificiale? Shumë pak. Shumë pak, shumë pak, sepse shumë klient kanë kërkesa specifike, shumë klient janë në fushën që ata operojnë janë lider dhe normalisht duan gjëra autentike, kërkojnë gjëra autentike, kërkojnë gjëra që janë të realizuara nga burimet njerëzore. Duan handmade, pra. Duan kështu. Të bëra me dorë. Hudi, jemi në fund të minutazhit, por megjithatë një pyetje të fundit. Për një të ri që ndoshta është duke na ndjekur në këto momente, 18 apo 20 vjeç, pak a shumë në atë moshë edhe ti e ke nisur, ka një ide, po s'di si t'ja nis, nga t'ja filloj, është në base i lëkundur për balë kësaj ëndrej që mund ketë. Qëfar do i sugjeroje, qëfar do i këshiloje? Gjëja parë është që të vazhdojnë dhe të bënde kërkime se si teknologjia dhe si biznesin teknologji mund të ndryshoj jetën. Se ndryshon komplet jeta, ndryshon konceptit menduarit, ndryshon çdo gjë. Dhe të merrte referencë, startupet që po krijohen, ide të reja që po dalin dhe nga ato të fillonte me veten, por është një punë shumë e madhe dhe duhet patjetër që të kenë motivim që të ndjekin teknologjinë në përditshmëri. Në momentin që ata ndjekin teknologjinë në përditshmëri, ata arrin të krijojnë një ide të re, inovatore dhe që mund ta vendosin në jetë. Zonjët e zëtri të Hudi Sheu, të këshillojmë që të mbash një hudhër. Faleminderit. Mirë do ishte. Çdo gjë avancon, por ca gjëra syri do me thënë ngelet i njëjtë. Falenderojmë shumë dhe durojmë shumë suksese në vitet në vit. Ishte shumë kënaqësi që isha me ju. Faleminderit.